Bashkimi Europian është fajtor për dështimin e ndihmës së personave në rrezik, deklaroi ditën e sotme ish-ministri I jashtëm Bernard Kushner gjatë një interviste në Paris. Në këtë rast Europa është fajtore për dështimin e ndihmave për të ndihmuar personat në rrezik për jetën dhe kjo ne si lidera europian duhet na turpëroj, është shprehur Bernard Kushner. Para së gjithash, kjo situatë ka qenë gjithmonë e vështirë. Mesdheu ka shërbyer si port hyrëse, por nuk kemi parë tragjedi kaq të madhe. Bëhet fjalë për 28 vende anëtare të bashkimit dhe nuk ofrohet një flotë të shpëtimit europian. Çdo shtet ka flotat e tij, por duhet një e përbashkët. Nuk duhen pritur tragjedi të tilla për të reflektuar mbi situatat emergjente, ka deklaruar me keqardhje Kushner. Presidenti francez Hollande ka deklaruar se ekipet e shpëtimit kanë nevojë për më shumë anije dhe se për më tepër duhet të luftohet më shumë trafiku I njerëzve. Deri më tani 35.000 azilant dhe emigrant kanë arritur në hyrjet e Europës, ndërsa mbi 900 raportohet se kanë humbur jetën në këtë rrugtim emigrimesh. Ndërkohë ministrat e jashtëm të Eurozonës pritet të diskutojnë ditën e sotme mbi çështjen e krizës së migracionit ilegal. Takimi I Luksemburgut pritet të hedhë më shumë dritë në faktet e anijes, ku kanë humbur jetën afro 700 emigrantë.